Problematika hedhjes së mbetjeve inerte në lumin Kir vazhdon të mbetet kritike. Persona jo të përgjithshëm vazhdojnë të hedhin një numër të madh të tilla materialesh, duke ndotur edhe më shumë brigje tek këtij lumi, sidomos përgjatë natës. Pamjet flasin qartë se si apelet e institucioneve vjojnë të bie në vesh të shurdhët, pasi çdo ditë mbi brigje tek këtij lumi hidhen të tilla materiale. Rritja e numrit të këtyre banorëve në këtë zonë ka ndikuar në shtimin e ndotjes, por nga ana tjetër vet ata janë të rrezikuar nga përhapja ndonjë infeksioni të mundshëm, sidomos në këtë periudhë ku temperaturat shënojnë rritje të ndjeshme. Depozitimi i tyre në këtë ambient përbën një shqetësim tepër të madh për ndotjen mjedisore që shkaktohet, edhe pse pushteti vendor ka ndërmarrë masa të rrepta e aksione të herpashershme për pastrimin e qytetit, ajo zonë lumin e Kirit duket se nuk ka rënë në syrin askujt. Ende pa filluar rritja e temperaturave, këtu rrezikohet të kthehet në një vatër epidemie, pasi ujrat e zeza dhe mbeturinat rrjedhin lirshëm dhe bashkohen duke përfunduar në ujrat e Kirit. Përballë kësaj situate, të gjitha institucionet përgjithse tregohen indiferente dhe pse janë të vetëdijshme për dëmet që mund t'i shkaktojë ky lum qytetit të Shkodrës dhe banesave aty pranë. Gjithashtu kërkohet nga ana inspektoriatit të Mjedisit që të marrë masa që të mos lejojnë që të hidhen inerte në këtë lum.